Zonja dhe zotrin, për shëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë më të në ekonomi. Ditën e sotme do të flasim për një çështje të rëndësishme për çdo komb, është arsimi. Do të flasim për mundësitë që ofrojnë shkollat publike dhe ato private në vendin ton. Duket se vitet e fundit, peshorja është duke anuar më shumë nga arsimi privat si një mundësi më e mirë për edukimin e fëmijëve. Do të diskutojmë në studio me zotin Kolindo Vjerdha, kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit. Gjithashtu kemi edhe zonjën Ana Laze, eksperte çështjeve të arsimit. Kënaqësi që ju kam në studio. Dhe titulli që kemi zgjedhur faktikisht është arsimi privat. Është zgjedhje apo është zgjidhje? Për të ndalur dhe për të shpjeguar së pari, po e nis me ju, zonja Lazo. PISA na nxori me të vërtet shumë keq në krahasim me vitet e shkuara dhe ç'kemi qenë qoftë edhe në rang ballkanik. Çfarë do të thotë këto rezultate të PISA-s në shkencë, në drejtshkrim, në mendim kritik, çfarë do të thonë këto për arsimin parauniversitar në Shqipëri, për të dyja, qoftë ato privat, qoftë edhe ato publik? Në rast të parë, ju falenderoj për ftesën dhe ju përgëzoj për temën që keni përzgjedhur për sot, sepse arsimi është baza themelore dhe një ndër faktorët kryesor në zhvillimin ekonomik të një vendi dhe gjithashtu në zhvillimin e tij për shoqërinë në tërsi. Rezultatet e PISA-s faktikisht lëm për të dëshiruar, pra dhe tregon që arsimi në tërsi prej vitesh ka pasur probleme të ndryshme, pra që kanë rezultuar në momentin që është bërë testi i PISA-s, pra që ka rezultuar në vitin që ne jemi. Do të thotë që problemet e ndryshme janë duke nisur që nga stafet akademike, që nga mënyra e mësimdhënies, që nga kushtet, që nga cilësia e arsimit, pra të gjitha këto, që nga investimet, nga rëndësia që i është kushtuar arsimit gjithë këto vite, por kryesisht vitet e fundit, për kthehen pra në këtë rezultat kaq të dobët. E kuptoj, e shihni të rënd atë çka ndodhi me rënien tonë në PISA në rezultate? Besoj se ajo erdhi si pasojë e një kalvari të gjatë në cilën ne kemi parë zhvillimet në arsim. Ajo çka ne mund ta lidhim me temën e sotme pikërisht duke u ndarë edhe tek rezultatet e PISA-s, në rezultatet e PISA-s tregojnë se nxënësit të cilët kanë qenë në shkolla private kanë 30 pikë më shumë rezultate se sa ato në shkolla publike. Pra, ajo që mund të themi është se edhe në përmjet këti loj matësit të cilin PISA ka bërë, ka të reguar në të vërtet një realitet të cilin ne e njohim dhe mendoj që duhet ndalur më shumë në ato politikat të cilat ato zhvillojnë. Si mundemi të gjejmë që shkollat private kanë ndalë më mirë se ato publiket? Në rezultatet të cilat ato kanë parashtruar, ato kanë në rezultatet të cilat janë studuar në një raport të cilin ne edhe e kemi punuar sa i takon pikërisht sa i diferencet e arsimit publik dhe privat, shëveruar që në të dhëna, nxënësit të cilët janë në shkolla private, kanë patur një performancë më të mirë se sa në ato në shkolla publike, pikërisht në të dhëna të cilat ato... Ka arsye? Mendoj se lidhen në disa faktor. Po të nisemi që tek infrastruktura, të cilën ne po e marrim në një rang ndoshta më të zgjerë se sa realiteti shqiptar, duke qenë se PISA është një matës i cili nuk vepron vetëm brenda territorit të Republikës së Shqipërisë, por po të nisemi edhe pikërisht tek ato të dhëna të cilat lidhen pikërisht me vendet e OECD-s, që jemi edhe ne pjesë e tyre. Mendoj që kemi të bëjmë me indikator të cilët lidhen pikërisht me edhe trendin të cilin ne shohim shpesh sot. Po të nisemi në atë në llogaritjen e thjesht familjare të cilën ne bëjmë. Shumë familje të cilat sot kanë mundësitë ekonomike për të çuar fëmijët e tyre në shkolla private, këtë nuk e mendojnë dyherë. Pra, është një zgjedhje të cilën ato e ushtrojnë në mënyrë të menjëhershme. Ndryshe ndodh me ato të cilët mund të kufizohen nga kushtet e tyre ekonomike. Dhe kjo mund të vijë padyshim ndoshta edhe në aspektin e atyre që ato kanë parë në këto shkolla private. Duke nisur infrastrukturën, si që thash, për kujdesin të cilët ushtrohet nga stafet me mësuzve dhe stafet pedagogjike të cilat ndodhen, por edhe në lehtësi të tjera të cilat ne e dim shumë mirë që lidhen në tregun shqiptar edhe me kufizimet e orareve dhe me ato mundësi të cilat shkollat private i ofrojnë pikërisht familjeve të cilat janë sot të kufizuar, duke ditur që ne jetojmë në një përditshmëri në të cilën padyshim prindi duhet planifikojë kohën e tij mes punës, angazhimeve familjare,
të cilat ai duhet këta për kujdesin ndaj fëmijëve, të cilën shkollat private këto lehtësi sot i ofrojnë. Pra janë zgjidhje të cilat mund të shkojnë nga ato të cilat janë analiza të mirëfillta që mund t'i bëjë një print sot mbi cilësinë që ofrojnë shkollat private, por nga ana tjetër lidhen edhe pikërisht me ato lehtësi të cilat shkollat private sot i ofrojnë. Arsimi privat është zgjedhje apo zgjidhje? Mendoj se shkon tek të dyja. Mendoj që shkon tek të dyja. Shkon si zgjedhje për këto të cilët unë i përmenda edhe më lart, që lidhen pikërisht me ato të cilët kanë mundësi të zgjallin, por shkon si zgjidhje tek ato të cilët dëshirojnë një formë më të mirë të marrjes të ofertës arsimore në arsim. Këto mund ta lidh jo vetëm tek arsimi parauniversitar, por edhe tek arsimi tek arsimi i lartë, tek universitetet. Mendoni që ne kemi të bëjmë sot me tarifat të cilat, tarifat e në universitetet shtetërore, pa dyshim janë të larta për programet master, të cilat mund të afrohen edhe me ato të cilat ofrojnë universitetet private. Por pa dyshim, infrastrukturën në universiteteve private, ne nuk e gjejmë në universitetet publike në vend. Mundësi që universitetet private kanë në lidhjet e tyre ndërkombëtare me programe të tjera si Erasmus apo mundësi të cilat ato krijojnë mundësi shkëmbimi, ti i gjenë më të kufizuar në shtetë. Dhe janë të gjitha këto alternativa të cilat të shtynë që ti të shkosh në një do flasim pak më pas për këtë lloj performance, por do doja të njëjtën pyetje edhe për ju. Arsimi privat është zgjedhje apo është zgjidhje? Unë mendoj që më shumë është zgjedhje se sa zgjidhje. Jam dakord me çka tha parafolsi, pra për sa i përket pjesës së infrastrukturës, pra që normalisht është më e zhvilluar, pra me të gjitha pajisjet pedagogjike dhe infrastrukturën teknologjike, por ne nuk mund ta përgjithsojmë këtë dhe nuk mund themi që rezultatet kanë qenë më të larta në shkollat private se sa në shkollat publike. Pa e thotë ka me raport? Mendoj që sa është raporti? 30 pikë më shumë kanë 30 pikë më shumë të gjitha shkollat private. Ajo në indikatorët madhës të cilët kanë të bëjnë mes diferencës në të tyre nxënësve që janë në shkolla publike dhe private. Por nëse më lejoni, mund të sjell edhe statistika tjera që lidhen pikërisht me vendin tonë sa i takon mesatareve. Për shembull, notat mesatare që lidhen pikërisht me notat mesatare vjetore në shkolla publike dhe private, kuptojmë që kemi një nxënës të cilët janë që kanë një notë mesatare më të lartë në shkollat private se sa në ato publike. Sa është nota mesatare i nxënësi në shkollën publike? 7.08. Po ndryshe në shkollën private 8.42. E njëjta gjë ndodh edhe në notat mesatare të cilat dalin nga provimet e maturës shtetërore. Përsëri shohim që është një trend i ktill që lidhet pikërisht me faktin që në shkollat private kanë një notë mesatare e cila vjen më e lartë se sa në e atyre të cilët vinë në zonës nga shkollat publike. Ajo cila ne mund të shohim problem që mund ta diskutojmë në këtë rast është diferenca. Pra diferenca ndërmjet pikërisht këtyre dy raporteve. Diferenca e këtyre nxënësve të cilët po të shohim diferencën që ato kanë nga notat mesatare vjetore të nxjerra pikërisht në të gjithë vitin është më e lartë diferenca të cilën ne realizojmë në shkollat private se sa në ato publike. Pra tregon se mund të kemi ato problemin që ne e njohim gjithmonë me fiktivitetin e notave, të cilën ne e kemi diskutuar, është ngritur shpesh si problem sa i takon arsimit privat në vend, dhe është një diferencë të cilën e tregojnë edhe shifrat. Pra, nëse nota bie me 0.2 nga provimet e maturës në shkollat publike, nga nxënësit nga shkollat publike, bie me 0.67 në shkollat nga nxënësit. Pra, nëse e kuptova qartë, kemi nota fiktive në shkollat private, të cilat nuk vendosen në shkollat publike. Të cilat nuk vendosen. Pra, është ky një faktor, mendoj, pra, që ndikon. Pra, ti del mirë në një shkollë private sepse paguan para dhe të vejnë notë më të mirë. Ky është problemi të cilin ne... Pra, nëse e kuptova qartë... Ajo të thash, nëse ne e shohim në tablone përgjithshme, mesatarja është më e lartë. Edhe po ta shohim edhe në notat mesatare të cilat vinë nga matura shtetërore. Edhe të notat që vinë nga matura shtetërore. Përsëri mbetet mesatare më e lartë e totalit të nxënësve të cilët vinë nga shkollat private. Sepse nuk ka meritokraci. Por ndryshimet që rrjellin nga notat mesatare vjetore, nga gjithë viti të cilin shkollor në cilin e ato ndjekin, dhe në notat mesatare të provimit maturës, diferencat krijohen më të larta në shkollat private sesa nga nxënësit të cilët vinë në shkollat publike. Kjo mund të jetë në faktin që ne mund të kemi fiktivitet, të cilin ne kemi ngritur si shqetësim
her mas herë sa i takon pikërisht atyre vlerësimeve të cilat kanë marrë shkollat, të cilat kanë marrë shkollat private, gjithmonë sa i takon pikërisht tyre problematikave të cilat janë ngritur her pas herë shqetësime mbi fiktivitetin e notave. Duket se nuk po ndan të njëjtin mendim me zotin Vjerdha. Nuk jam 100% dakord edhe tek provimet e maturës shtetërore, për faktin sepse edhe aty është një lloj, nuk është shumë besues fakti, sepse ndonjëherë ndodh që në provimet e maturës shtetërore, pjesa më e madhe ka zona që janë absolutisht që meritojnë notën 10 ose absolute, pra me mesatare të lartë, por ka dhe nga ata që ka ndërhyrje dhe që kërkohet, për shembull, është nga filan shkollë private dhe duhet të ndihmohet në provimet e maturës shtetërore. Për këtë nuk jam dakord. Atëherë ne kemi këtu kemi të bëjmë me probleme sistemi dhe del për te faktit në cilin ne diskutojmë ndërmjet cilësisë të arsimit të cilin ofrohet në shkollat private apo në shkollat publike. Kjo është ai problem cilin ne mund ta ngrejmë gjithmonë që lidhet pikërisht me korrupsionin në këtë lloj nivelesh dhe me ndërhyrjet të cilat bëhen në të gjitha nivelet e arsimit, po nisemi që tek ai parauniversitare deri tek ai në universitete. Pra është një problem i cili shkon ndoshta për tek sa ti diskutimi që ne mund të ngrejmë sot në mes shkollave private dhe shkollave publike. Këto janë problemet të cilat ne i kemi ngritur në këtë lloj sistemi dhe në këtë lloj niveli që sot është e vështirë që ti të bësh diferencën dhe të ndash cilësitet reale mbi ato të cilët ne gjejm sot në ato rezultate të cilat marrim në të këtyre nxënësve nga arsimi parauniversitar dhe pasaj të kalojmë në arsimin Zoti universitar. Zoti Vjerdha, je për një arsim publik më të fort apo për një arsim privat më të fort? Mendoj që arsimi është një mirë publike. Dhe si një e mirë publike, mendoj që shteti duhet të investoj shumë që ai të arrijë dhe të rrisë kapacitetet që kanë sot shkollat publike në vend. Mendoj që në vite ne kemi arritur që nëpërmjet politikave të cilat kemi vendosur në aspektin publik, kufizimeve që kemi vendosur si në ofertën në cilën ofrojnë si arsimi parauniversitar dhe ai universitar, po nxisim dhe po detyrojmë këto të rinj të largohen drejt arsimit privat. Mund të marr një rast konkret me rastin e studentëve të mjekësisë. Po të shohim, kemi rënje të pikërisht të aplikimeve të studentëve të mjekësisë sot në kushtet e universiteteve publike, drejt universiteteve dhe hapja e degëve në universitete private. Kjo për arsyen e vetme sepse për hir të atyre vendimarrjeve të cilat u morën, për hir të asaj zhurmë të madhe e cila u krijua dhe pikërisht kjo krijoi pa qartësi pikërisht tek studentët, të cilët u detyruan të largoheshin drejt universiteteve private. Pra duhet të them, është pikërisht vendimarrja politike që sot ne kemi nëpërmjet politikave publike që ndërmarrim për nxitur arsimin në vend, që po i nxit dhe po i detyrojmë këto të rinj të jenë të dyzuar dhe të shkojnë të detyruar ndoshta drejt arsimit privat, i cili krijon disa lehtësi të cilat ne ja kemi vendosur si barr shtetit, por ja kemi hequr atë privat. E kuptoj. Zonja Lazo, një ta pyetje edhe për ju. Një arsim publik më i fort apo një arsim privat më i fort? Unë mendoj një arsim së pari gjithë përfshirës, por më shumë jam për një arsim publik të fort, sepse nuk jam kundra arsimit privat, jam shumë të akord me ato që tha parafolsi, por lidh këtë me faktin, sepse jo të gjithë familjet shqiptare ndoshta kanë mundësi që të investojnë ai shumë për fëmijët e tyre për një arsim publik. Për një arsim privat? Më falë, për një arsim privat. Kështu që më shumë jam për një arsim publik, më të fort. E kuptoj, ka një debat fort faktikisht edhe në Greqi. Për këtë çështje do të shkojmë me kolegun Edmond Guri. Edmond, do doja të na jepni një panoramë, çfarë është duke ndodhur me protestat në Greqi për gjithë qytetarët që na ndjekin në këto momente, që të kemi një panoramë të qartë një herë çfarë po ndodh me çështjen e arsimit dhe më pas kalojmë për ta saktësuar dhe qartësuar situatën. Edhe Greqia aktualisht për një periudhë të gjatë kohore është dhe pas mesaj, faktikisht përgatitur terreni këtu e një vit e gjysmë, që në momentin kur qeveria e qytetit që vendosi të fusi policinë për të ruajtur rendin në universitetet private, për shtetërore më falni, të Greqisë, e cila u kundërshtua fort si nga themi nga sfera akademikëve, nga rektorët, nga studentët dhe shumë forca politike, pasi u quajt dhunimi i demokracisë dhe mohimi i drejtës së fjalës. Nga ana tjetër, kohët e fundit është një projekt i cili do të kalojë në parlament për krijimin më në fund të universiteteve private në Greqi, i cili ka ndezur debate shumë gjata.
Ka pasur një luhatje nga opozita greke e cila nuk ka qenë unike, nuk kushtim sa edhe pse e kanë kundërshtuar parimisht, pasoj një moment ka qenë promo pas kanë ndryshuar mendim, Syriza është kundër krimit të drejtave private, ka pasur reagime të themi në gjithë Greqinë, në një dinamik të themi të pranushme, jo në atë dinamik që pritej pasi Greqia shquhet për impulsitetin lartë të rinisë dhe të shkrisë saj ndaj kërkesave të tyre, për çështjen e krijimit të universiteteve private në Greqi. Po, si i mbrojnë, le të themi, kahjet e tyre, ose si i mbrojnë argumentet e tyre? Për shembull, mbaj mend në një leksion të Varoufakis, si ta i thoshte, është totalisht kundër për universitetet private. Ka të tjerë, për shembull, Nea Demokracia që thonë jam pro për liberalizimin e tregut. Pra, për t'i parë hap pas hapi, si i mbrojnë argumentet e tyre? E majta greke dhe studentët dhe kryesisht pjesa më madhe e profesorëve dhe rektorëve të universitetit shtetërore kanë si arsyetim është mohimi i drejtës së fjalës, pra kontrolli i mendimit lirë, fjalës lirë dhe kryesisht orientimi politikave shërbimore të universitetit private për interes të korporatave të ndonjë, të cilat e orientojnë atë, në kundërshtim me universitetet private cilët për i të vërtetës, në Greqi ka një diri të madhe veprimi, ku kjo ka qenë arsye që vitin e kaluar Ministri Rendit kryoi një të themi një politi specifike për të ndërhyrë në universitetet shtetërore, pra kjo është ajtë të themi në kontekst. E majta dhe opinioni gjërë, pjesa më madhe opinioni është e mendimit se krimi një shtetë universitetit privat është më shumë një institucion biznesi, pra fitim prur, se është një institucion arsimori që të rësitësi dhe kualitetin. Nga dhe tjetër, kundra përgjegja e qeveris, Mitsotakis, përveç se argumente dhe vënjen disa kriterë shumë të forta të repta për institucionet që të krijojnë këto universitete private, është kundra argumenti që pjesa më madhe universitete e profesorëve dhe rektorëve të universiteteve shtetërore greke japin mësim në universitete më të dëgjuara apo më të njohura në barabonte që janë private. E kuptoj. Sa shtrenjt, ose më sakt, sa para shpenzon për duke qenë student në Greqi? Është e lirë jetesa studentore, apo është e shtrenjt nga dijenit që ke, nga ato që ke kontakte? Jetesa, një student në një universitet shtetëror, me një student në një kolegj privat, sepse Greqia ka shumë kolegje private, edhe pse diplomat tyre nuk njihen, për shembull, pa përmendur kolegje, ka pas një kolegj ka një degë në Tiranë, i cili ka ndryshuar dhe pronar. Kolegjet private në Greqi janë të furnizuar kryesisht me 56% të studentëve me shtetas shqiptar, pra me fëmijë të emigrantëve shqiptar që janë jetuar në Greqi. Në shtetëror, krahasimi dhe anë ekonomike janë në disbalancë shumë të madhe. Në shtetërorin shumë herë më lirë, ajo që kosto është si është të themi marrje një objekti me qira për shkak të sodimit, ndërsa në shtet pjesëmarrja nga anë ekonomike është shumë e vogël, është minimale, ndërsa në privat shifrat variojnë nga 4, 5, 6, 7 mijë euro në vit për të studiuar tek kolegje. Çfarë zgjedhin më shumë ti prindrit Edmond? Ku zgjedhin që t'i çojnë fëmijët e tyre? Zgjedhin më përpara privatin apo zgjedhin le të themi më përpara shtetërorin? Shtetërori është më i preferuar në Greqi, nuk diskutohet kjo aspekt, është një fakt, por ajo që është problem është burokracia dhe të themi rënja e cilësisë vitet fundit të universitetit greqisë. Edhe pse Greqia shtuhet pra është në përfshihet në vend në 50 vendet që universitetet saj rankohen në 50 më të mirë në botë, vitet e fundit ka një rënje të cilësisë në universitete. Nga ana tjetër, shumë nxënës, shumë fëmijë kanë preferuar kolegjet private apo shkollat profesionale, të cilat janë me qindra më mirë. Pra, është një volum shumë i madh studentësh që kanë preferuar shkolla. Gjithashtu, paralelisht, Greqia është nga ato vendet e pakët bashkimit evropian që shumë njerëz të saj, të cilët janë mirë ekonomikisht, preferojnë që fëmijët e tyre të studiojnë jashtë, në vende siç është Anglia, Amerika, Rumania, Bulgaria ka shumë student, Franca, Gjermania e tjerë. Pra, ka një këndje shumë të madhë studentët cilët janë jashtë. Në një të drejtim, qeveria Mitsotakis kërkon që këtë kontingent kaq të madhë dhe këto shumë kaq të madhë parash që shpenzohen të këto vënde për të studiuar, duke marë dhe të kryuar universitete private me brand name,
në më të themi kështu që janë shumë të njohur në rangën botëror, shpreson që t'i kthej këta njerëz pas, pra shtetës grek të studojnë këtu studentë, dhe jo vetëm kaq, të ketë një qëllim që Grekia të kthehet në një sistem, një kampus universitar për thithjen e studentëve të tjerë nga vende të ndryshme të botës për të studuar në Greki. E kuptoj. Si e sheh me gjykimin tuaj, do të ketë universitete private apo do të vijojë gjatë debati? Gjasat dhe shanset janë përpost, pëse këtë qeveri ka shumicën parlamentarë dhe mjafton shumicën e thjesht për të kaluar miratimin e universiteteve. Ajo që popunon, këtë qeveri është që të kryo një kohezion social, apo të këtimi ato politika sociale, me qëllim që të edhe të informojt drejt dhe sakt, opinioni publik për të pranuar, se tash, si pas studime që janë bërë, pjesa e madhe, një pjesë më madhe shqyrisë janë kundra krimit të universitetet private, mirë po nga në tjetër duke patur një opozit shumë të dobë dhe mos patur një kundra përgjithje dinamike nga studentët, kjo ka rritur më shumë përqindje atyre që janë pro krimit të universitetet private. Ja, kuptoj, Edmond, për të mbyllur, protestat janë, le të themi, sporadike, janë masive, janë më shumë ti në televizion, si zhvillohen të protesta? Fatmirësisht, populli grek, mbas shumë vitesh in eksistencë, themi kështu, një periudhë shumë të vështirë kohore të për shkak të krizës, po i rikthehet identiteti që është ajo të themi impulsiviteti i fortë dinamike që ai ka tek të kërkimi i drejtave të tij dhe dalin në rrugë për protesta e me gjitha format. Kjo është parë dy vjetë e fundit që ka një rritje shumë të madhe të kërkesave të tyre për të dalë në rrugë, për të protestuar dhe për të kërkuar drejtat e tyre, si ka qenë rasti me studentët. Por ajo që është që mund të themi, kjo dinamikë nuk ka qenë aq e madhe sa që mund të krijojë shqetësime për qeverinë Mishutakis, siç ndodhi pak ditë më parë, kur ndërkohë që u ngritën të gjithë buqet grek për të drejtat e tyre në bashkëpunim me ata të Bashkimit Evropian, pra me kolegët e tyre të nga vendet e BE-s, nuk pati zgjatje, nuk pati dinamik aq të madhe që të arritë të krijonte të themi shqetësime apo kokdhimbje tek qeveria Mishutakis për të tërhequr apo për të plotësuar disa kërkesa të tyre. E kuptoj. Edmond, faleminderit. Përshëndes. Unë ju falenderoj. Përshëndetje Athene. Nuk e dija e dëgjove, por tha pak a shumë sport olimpik protestat tek studentët grek. Por rikthehet, tha, ajo që grekët dinë bëjnë më mirë, protestojnë, impulsiviteti i tyre, jemi ka qafër, domethënë fqinj. Besoj se kjo është ajo në cilën ne mendoj se duhet të i tërheqim vetes veshin si të rinj, që na diferencon shumë me popujt, me kombet e tjera. Fakti që ne të ngrihemi dhe të kërkojmë të drejtat tona, faktin që ne të ngrihemi jo vetëm ndoshta për të drejtat, por të kërkojmë dhe një arsim më të mirë, kërkojmë kushte më të mira në universitete, të kërkojmë kushte më të mira në shkolla. Për hirë së vërtetës, nuk na mungojnë shifrat dhe unë nuk mendoj që nuk na mungojnë as raportet të cilat monitorojnë çdo vit performancat e jo vetëm të universiteteve, por edhe të zhvillimeve sa i takon arsimit para universitar. Por na mungon reagimi. Dhe mendoj që kjo ka të bëjë shumë me pikërisht me ne si shoqëri dhe se sa ne arrim që të adresojmë dhe të qojmë përpara problematikat. Dhe mendoj se këtu ne që dojmë shumë si shoqëri që ne të arrim të grupohemi dhe të qojmë përpara problematikat, por mendoj se ne kemi arritur në atë nivel në cilin ne kemi krijuar disa stereotipe të cilat ne mendoj se na kufizojnë. Duke u nisur edhe që dhe protesta e fundit e studentëve, ku besoj se dolën me atë 10 pika plus që u bë në një bashkëbisedë, në një dakordsi edhe me qeverinë, por që në fakt, nëse ne analizojmë një pjesë të mirë të atyre pikave, po flasim sot dhe që nga viti i largët në cilin janë zhvilluar protestat e studentëve, një pjesë e mirë e tyre nuk janë realizuar. Dhe mendoj që këto forma demotivimi të atyre të cilët ngrihen, protestojnë, nxjerrin një produkt të cilët janë disa pika dhe afate mbi të cilat duhet realizuar, demotivojnë me pas një mas gjërë të atyre që vinë pas tyre për të reaguar, sepse kuptojmë që ne reagojmë, ne shkojmë deri në nivelin në cilin ne bijem dakord dhe dakordsohemi me institucionet, por ne që dojmë të serioziteti i këtyre institucioneve, të cilët për të shuar protestat mëlla dhe për shuar problematikat e tyre, arrin të rrisin ofertën e tyre, por që në fund nuk e realizojnë atë. Duke nisur edhe që tek njëri nga elementët që mbesoj që na vjen në ndihmë në diskutim, që është pikërisht financimet që vinë dhe buxheti që i dedikohet arsimit. Sot jemi në 2.2% dhe kemi premtuar 5% në vitin e largët protestave. Prandaj duhet ta kuptojmë se sa largimi. Por do të jetë një të pyetje. Pra, ne marrim për të mirëqen, pra e dua dhe publikun, e dua dhe privatin, dhe nga biseda që po bënim.
Në Greqi po protestojnë, nuk e duan privatin tani, thot, disa dhe mund të duan, është çështja e tyre. Pra çohen dhe protestojnë për këtë lloj gjeje. Ka debate, pasoku del kundër, Nea Demokracia është pro, debati është shumë i madh. Ktu liberalizua tregu universitar pas edhe një lloj problemi, para universitar pas një lloj problemi. Pse mungojnë këto lloj debatesh në vendin tonë? Është për të ardhur keq për këtë pjesë që ju that, pra mungojnë sepse unë ndoshta mendoj që të gjithë shoqëria ose të rinjt ose studentët dhe gjimnazistët, pra për të kërkuar kushte më shumë dhe një cilësi arsimi më të lartë dhe më mirë dhe në standardet europiane, është sepse mendojnë që edhe nëse do ngrihen, do kërkojnë të drejtat e tyre, pra do kërkojnë për një sistem arsimor më cilësor. Problemi është që mund të flasin, por në fund askush nuk i dëgjon. Pra nuk kanë reagim nga, ndoshta nga institucionet shtetërore. Pse nuk ngrihet sërish? Po sepse shikojnë që nuk marrin një zgjidhje. Duket sikur bëhet diçka, por në fund jemi në po të njëjtën situatë, në po të njëjtën cilësi arsimi, ndoshta dhe më të ulët se çka qen diku. A mendon për shembull që në qoftë se le të marrim rastin si Greqia që debatohet për arsimin privat apo arsimin publik dhe këtu që shohim që ka një lloj problematike tek notat midis arsimit privat dhe arsimit publik. Në qoftë se ka një debat të etshëm mes akademikëve, mes mësuesve, çohen sindikatat për të folur etj. Patjetër. Merr një lloj vëmendje apo nuk merr fare? Merr vëmendje. Nëse ngrihen dhe qëndrojnë të vendosur, ndoshta madje pezullojnë edhe procesin mësimor, atëherë pastaj mendoj që merr një lloj vëmendje dhe mendoj që strukturat e duhura, siç është përkasi, siç është ministria apo shteti, më pas mund të reagoj. Në të kundërt, nëse ngrihesh, bën një protestë të vogël apo diçka dhe ju nuk janë të gjithë në të njëjtin mendim, atëherë shuhet dhe gjithçka mbetet siç ka qenë gjithmonë. E kuptoj. Pra duhet reagim, por reagim i fortë dhe i vendosur. Ne nuk mund të themi që grupet caktuara nuk kanë protestuar. Po niste studentët në vitet e largëta, në cilat e kanë protestuar, pastaj vazhduan gjimnazistët të cilët u ngritën për tezat e provimeve të maturës, u ngritën profesorët dhe pedagogët për të kërkuar disa drejta tyre, por ne kemi një problem, që në momentin kur këto grupe ngrihen, ne nuk e ngrem debatin në nivelin në cilin i takon dhe ne nuk e shtrim këtë debat në mënyrë të gjerë, sepse mendojmë rrugën e shkurtër, se cila është rruga e shkurtër, lënia në harres e këtyre grupeve dhe lënia e tyre në këtë lloj vazh dhe ku ato vazhdojnë, protestojnë, por nuk marrin zgjidhje, vetëm në këtë formë ne i shuajmë këtë lloj protestash dhe vetëm në këtë formë ne arrim që të mos i nxisim ato për të krijuar problematika të cilat mund të lidhen me vazhdimsinë. Do ta vijojmë, mos u largoni miq, do ndalemi në një hapësirë reklamash dhe rikthehemi për të folur për arsimin privat. Zgjedhje apo zgjidhje? Rikthehemi në studio të nderuar televizionistë, debati vazhdon, arsimi privat zgjedhje apo zgjidhje. Zonja Lazo, të rinj të cilët mbyllin gjimnazin, gjimnazistët preferojnë më shumë të shkojnë në shkolla private apo në shkolla shtetërore. Tani kjo nuk është diçka e përcaktuar fikse, por unë mendoj ato që kanë mundësi të mira ekonomike dhe ndoshta shikojnë dhe disa lehtësira të tjera në arsimin privat, pra universitar, ndoshta zgjedhin që të studiojnë në universitetet private, duke parë dhe kushtet, pra infrastrukturën, edhe disa lehtësira të tjera dhe cilësinë e arsimit e mësimdhënies, pra e pedagogjisë. Por nuk mund të jap një përgjigje fikse për sa i përket çfarë kushtesh më të mira jep një universitet privat. Po, të gjitha materialet, infrastruktura pra, është pra, si nuk mendoj që janë në njësoj universitetet private me universitetet shtetërore. Pra për sa i përket laboratorëve dhe gjithçka tjetër, pajisjeve, auditorëve etj. Pra nuk mund t'i përgjithsojmë, po pjesa më e madhe e universiteteve publike lënë për të dëshiruar dhe nga ky aspekt. Si ka mundësi, si e sheh, domethënë që shteti ka shumicën e financimeve, financon nga buxheti i shtetit, ndërkohë që garën deri diku e fiton privati me këto lloj investimesh. Pse nuk mund vendose në konkurrencë të dyja dhe kush ofron laborator më të mirë, kush ofron staf më të mirë akademik, kush ka më shumë tituj akademik për të ofruar etj. Mirë do ishte që të vendoseshin në konkurrencë, në fakt,
Dhe un gjithmonë këmgull tek publiku, pra që duhet ishte në advance, më përpara se sa publiku, gjithsesi, por kjo besoj që i takon shtetit, pra që e ka lënë disi në harres, pra nuk i ka kushtuar vëmendjen e dur dhe interesin e dur për ta nxjerrë në një shkallë më lart arsimin në publik. E kuptoj. Krahasuar me atë privat. Pra universitetin. Kur hartoni raporte për të marrë shifra, për të marrë numra, për të marrë dokumente, ju përgjigjet shpejt Ministria e Arsimit, ja u ve në dispozicion në kohën e duhur dokumentet? Kjo është një problematika të cilën ne kemi ndeshur në çdo lloj raporti në cilën ne nxjerrim si qendres qytetare. Sidomos edhe në atë në cilën ne mund dalim jo vetëm te institucionet shtetërore, por edhe tek universitetet vetë. Ne në raportin e fundit cilin kemi bërë për monitorimin e universiteteve, kemi arritur shumë vështirësi në marrjen e informacioneve, të atyre informacioneve të cilat ne kemi konsideruar, të cilat janë informacione të cilat mund të jepen palëve të treta, por që kemi hasur një rezistencë shumë të madhe kur vjen puna tek këto institucione. Mendoj se ka shumë të vërteta të cilat janë të padëshiruara për të thënë në opinionin publik dhe për të bërë ndoshta transparente, të cilat vijnë pikërisht nga institucionet publike, por edhe nga institucionet të arsimit lartë, të cilat nëpërmjet ligjit kanë edhe autonominë e tyre universitare, të cilat në kërkesat të cilat ne kemi drejtuar për informacion, si e drejt për informim, për ndërtuar pikërisht atë qasjen e drejtë të raporteve të cilet ne paraqesim, mendoj që kemi hasur rezistencë të vazhdueshme nga ana e këtyre institucioneve, dhe në fund kjo është një e mirë, mendoj edhe për vetë institucionet. Por kjo është një kulturë të cilën ne duhet ta fitojmë, besoj me kohën, përsa kohën ne nuk e kemi fituar deri në këto momente. Kur transparenca e karakterizon një institucion i cili nuk ka asgjë për të fshehur, atëherë kjo është një e mirë dhe një reklam pozitive për këdo lloj për këtyre institucioneve të cilët ne sot po të shohim universitetet, si publike, si private, si në arsimin para universitar, si publik, si privat, janë në një konkurrencë tashmë që treguja një konkurrencë të drejtë. Dhe ato duhet luftojnë se cila për të marrë pikërisht këto student, këto maturant të cilët janë të gatshëm për të studiuar në Shqipëri. Dhe kjo lloj konkurrence duhet i nxjisë më shumë ata që të jenë më të hapur para transparencës të atyre financimeve që ato marrin, të atyre që ato ofrojnë, pikërisht të kushteve të cilat ato ofrojnë, por në fakt ne nuk e gjejmë këtë në institucionet shqiptare. Dhe kjo vjen pastaj në rrjellën e shumë problematikave. Po ndalemi edhe tek pyetja që ju i drejtuat zonjës, lidhet pikërisht me faktin që sot universitetet private kanë një lidhje të ngushtë me tregun e punës. Nëse ti drejtohesh në universitete private nëpërmjet marrëveshjeve që ato kanë me pikërisht institucione private të tjera, firma, biznese nëpërmjet të cilave ato kanë marrëveshje të drejtë për drejtë me to, i ofrojnë studentëve pikërisht mundësi të tjera punësimi, dhe kjo është ajo që një student do, që të drejtohet një universiteti, që jo vetëm dije të marrë dije dhe bagazhin akademik, por nesër të ketë edhe një hapësirë në tregun e punës, të cilët sot universitetet private kanë një ndërlidhje shumë herë më të mirë me tregun e punës, se sa e kanë universitetet publike. Dhe kjo është një e mirë shtesë që i vje pikërisht tyre universiteteve, duke lënë pa analizuar pastaj të gjithë ato pjesën e infrastrukturës dhe ofertës akademike të cilën ato ofrojnë. Dhe oferta akademike lidhet pikërisht edhe me literaturën të cilën ato përdorin. Ne e dim shumë mirë rritjen e literaturës, mënyrën se si ato kanë arritur për ta integruar literaturën duke shkuar edhe në trendin bashkohor tashmë sot. Prandaj mund themi që oferta në arsimin privat, vjen më kuruar se sa ajo në arsimin publik dhe e kthen studentin pastaj para disa zgjedhjeve të cilat ai duhet të shohë, duke normal nëse ai arrin që të ketë edhe mbështetjen financiare për të bërë këto zgjedhje. Do vim sërish se dua një pyetje për të dy. Bojmë detyrat e shtëpisë ka qenë një projekt i Ministrisë së Arsimit. Ishte projekt interesant, do të në të konkurronte shkollën private. Prindrit të cilët, si thua, kanë ato detyrashin e tyre të punës, edhe një model që mund tjetë edhe jashtë, fëmija rinte dhe bënde detyrat në shkollë. Besoj se shkollat private shumica mund të kenë këtë lloj programi. E kanë, është after school. After school, i që është në anglisht pas shkolla. Pra, sa efektiv në dijenin tuaj ishte tek shkollat publike dhe e rrit nivelin e konkurences midis publikut dhe privatit? Pa tjetër që e rrit nivelin e konkurences midis publikut dhe privatit, sepse pasta edhe prindër që mendojnë do shtë ata qojnë në privat,
Nëse shikojnë një gjë të tillë, kthehen syt nga shkollat publike, por unë mendoj që nuk ishte shumë efektiv, pasi nuk funksionoi ashtu si duhet, ndoshta unis sinism dhe ishte diçka shumë pozitive nëse do të arrij, por nuk është çfarë problemi pati. Por u la për gjysmë sepse normalisht një mësues që paguhet për aq orë pune, për atë pagë që merr, nuk mund të qëndrojë orë më shumë shtesë pa parë një pagesë tjetër për shembull, ose shtesë që të qëndrojë me orë të zgjatura, edhe të tjerët që janë punësuar për shembull mësues ndihmës, prap nuk mund ta kryejë një rol të tillë, pra gjatë gjithë kohës që të qëndrojë fëmia për shembull në shkollë 3 apo 4 orë apo 5 sa ishte caktuar pra, për të studiuar pas shkollës. Nëse e kuptova qartë, mësuesi do të rrinte edhe pas orarit pa u paguar. Po, kështu që kjo është një gjë që besoj që nuk është normale dhe nuk është funksionale. Pastaj u nis sinizëm dhe mbeti përgjysëm. E kuptoj. Si e sheh pikërisht këtë lloj nisme për ta mbyllur me këtë pikë? Unë mendoj që ne nuk arrim të projektojmë nisma të cilat ndërmarrim. Nuk kjo është njëra nga nismat të cilat kanë mbetur në gjys. Kemi shkollën qendër komunitare. Kemi ajo klasa, funksionon. Kemi ajo klasa, funksionon. Kemi klasat sportive në brenda shkollave. Po, qendër komunitare, më fal që po të ndërpres, funksionon në shumë shkolla dhe kryesisht në shkollat periferike. Për këtë jam e sigurt. Ndërsa për sa i përket se ka sjell efektivitetin e duhur sa i takon asaj në cilën është nisur. Pra ne jemi nisur që të krijojmë një shkollë e cila do funksiononte edhe pas orarit zyrtar për të mbledh komunitetet e zonave. Po mirë, një farë aktiviteti shtese bën. Domethënë i krijon nxënësve, i jep mundësi interaktiviteti dhe komunitetit ku ato janë. Po duhet të funksionojë për atë të cilën është krijuar. Se nëse ajo funksionon për një periudhë që ne ta deklarojmë se funksionon dhe pastaj ta harrojmë, funksionon gjatë gjithë kohës. Në raste të cilat nuk funksionon, në të cilat janë deklaruar si qendra. Varet në ndërgjegjen e. Jo, një sekond, për ta sqaruar për publikun. Shkolla si qendër komunitare, çfarë nën kupton? Nën kupton dhe pikërisht faktin që shkollat të cilat përtej afatit të tyre mësimor në cilin ato zhvillojnë aktivitetin e tyre, do zhvillonin pikërisht aktivitetet të cilat lidheshin për zhvillimin e nxënësve të komuniteteve, për hapjen e ambienteve të shkollës për të shfrytzuar pikërisht nga nxënësit dhe komuniteti edhe për te afateve të cilat ne... Pra si pas jush nuk funksionon. Janë të gjitha nisma të cilat ne kemi arritur që t'i shprejmë edhe në strategjinë kombëtare të arsimit për periudhën 2021-2026, të cilat ne kemi arritur që t'i lëmë në mes. Janë prioritetet pra ministrisë. Janë prioritetet të cilat ne i kemi vendosur, por nuk kemi bërë planifikimet e duhura dhe i kemi lënë në mes. Si puna e parave me mësuesit për mësimin pas shkolle. Të gjitha këto janë problematika të cilat duhen marrë parasysh kur ne dhe unë doja dilja diku tjetër me atë që nisa. Tek strategjitë që ne vendosim. Ne paramendojmë që të hartojmë disa strategji për zhvilluar arsimin, por që në fakt ne arrim që të kemi mos munges kapacitetesh për të zhvilluar ato. Ose në momentin në cilin ne zhvillojmë kemi këtë lloj mungese kapacitetesh. Ka nisma të cilat shkojnë edhe tek vlerësimi me kompetenca, vlerësimi i modeleve kurrikulave mësimore, të cilat ne për periudha të caktuara i ndërmarrim duke quajtur inovacione në arsim dhe pastaj i venisim rrugës duke gjetur një shpikë të re në të cilën ne mendojmë se do të na kënaq për një periudhë të caktuar kohe, por që në fakt ne nuk ndërtojmë një strategji e cila të krijojë qëndrueshmëri në të gjithë afatet në të cilat kalon një student. Po marr rastin konkret në të cilin kam kaluar vetë si eksperiencë. Në të gjithë vazhdim time akademike kam ndruar shumë herë metodologjia që në vlerësim, që në mënyrën e hartimit kurrikulave e tjerë me radhë, gjë e cila padyshim jo vetëm për studentët që dhe nxënësit të cilët duhet bëhen pjesë, por edhe për mësuesit dhe për stafet pedagogjike krijon vështirësi në përshtatje dhe krijon padyshim edhe paqëndrueshmëri, por edhe problematika në implementimin e tyre, gjë të cilat janë politika të përkohshme, të cilat merren dhe më pas harrohen dhe veniten. E kuptoj. Zonja Lazo, ishte kënaqësi të kishën studio. Faleminderit, kënaqësi. Devia, kënaqësi që kishën. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë më të në ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë, mirupafshim.